Jam këtu në ambientet e shtëpisë së kulturës në Tetov, ku janë edhe lokalet ku është vendosur shoqëria kulturore artistike Xheladin Zeqiri, e cila vitin e ardhshëm mbush 70 vjet. Do të thotë se tani është në 69 vjetorin e saj. Dhe këtu përballë meje tani është Remzim Matoshi, i cili është koreografi i kësaj shoqërie kulturore artistike. Ju ndoqët një valle të mrekullueshme dhe tani do të bashkëbisedojmë pra me koreografin. Përshëndetje. Ju falenderoj për atë energji pozitive me anë të asaj valles që na masollët edhe tek unë. Nëse ka mundësi disa fjalë pasi për valën që tani po ushtroni. Ne ju përshëndesim edhe juve që keni ardhur, ju falenderojmë shumë që keni shprehë interesim dhe dashuri për këtë intervistë dhe punë të kësaj shoqërie kulturore artistike që më dekada me radhë po dëshmon që është një ndër shoqëritë më të vjetra dhe më të mira në Maqedoni. Puna është faktor kryesor i cili na jep rezultatet pa diskutuara në favorin tonë. Si që shini prapa me janë 20 shpirta njerëzish që japin kontribut pas meje dhe janë vendosur ofër fjales besës dhëmë për punën dhe djersin që japin këta. Pa dyshim se këtë valën që ndjekëm janë vale shumë ritmike dhe festive ku këta nga dishmëri e tyne kanë shprehur nga dishmërin që të japin llogaritë shpejta për valën që kanë si për valje bishkopisë. Dëshira e madhe dhe pasioni ndaj këtyne nxënësve të mi dhe të Tetovës pa dyshim, ka bërë që këta të dëshmojnë vitin e ardhshëm suksesin në nivel edhe pse i pret i presin disa festivale ndërkombëtare të cilat jam krenar unë personalisht dhe kryetari dhe gjithë kryesia e kësaj shoqërie që vinë gjenerata pas që të zavendësojnë gjithë shka nga aspekti profesional. Po, më intereson si rekrutohen këta të rinjit, si gjinden si talente, për zgjidhen, apo vetë paraqiten, si punohet, me çfarë orari, kështu diçka, disa gjërat informacione teknike. Pikëspore, këta gjithmonë paraqiten në dëshirën e tyne, duke u paraqit në konkursin e parë që është shpallur për pranimin e ta kështë thonë në nëzënësve të parë, që këta shprehen nga dishmëri që t'jenë prezent në nga dishmëri me neve bashkarisht, dhe edukimi këtive dhe rekrytimi këtive bëhet pa dyshim në nivelin edukativo njerëzor, duke përfshi edhe edukatën time, dhe duke ju dhonë dashuri dhe inspirim edhe më të madhë drejt kulturës dhe prezentimit e tyne që do t'i kenë në vazhdim. Pa dyshim se edukimi edhe puna jo në varët edhe nga ne, përshkak se varët që shi servirojmë fëmijëve dhe qka ju apim. Dhe këtu kisha pas dëshirë që nga edukimi em që kam punu me këto, në aspektin pedagogjik dhe adjo praktik, që të tregojmë që këta në zonës, vetëm se e kanë marrë 50% edukimin final, që nuk flasin heqë, por vetëm dëgjojmë, sepse e kanë prioritet të partë të dëgjojmë. Më thënë duhet disiplinë. Pa diskutim në kuadrin profesional koreografik është ligji i parë që thotë për të qenë artist dhe valltar profesionist duhet të ketë numër një. Numër një është disciplina skenare. Në që se këtë e kanë, pa dyshim, sa jo i bënd të fort dhe të disciplinum, pa dyshim. Pastaj vjen edhe edukimi profesional, aspektit praktik, me cilën japim edhe elemente profesional. Përgatitjet që po i bëni tani për keni ndonjë ngjarje që pritet në një festival? Po, festivalet si zakonisht janë të panalshme kësaj shoqërisë, janë ftesat dhe kërkesat shumë të mëdha, po ja që me të vërtet është dhe në befasi edhe kryetari kësaj shoqërisë që me të vërtet nuk mund t'ju jap përgjigje shumë kërkesave dhe intereseve të mëdha për prezentimin e tyre dhe si shoqëri. Këto në repertoarin e tyre përfshin me të vërtet shumë të shpejt, për 9 muaj kanë përfshin dikon të 5 valet të gatshme, ndërsa në repertoarin profesional kanë bi 17 valet të cilat do t'i ripërsëritim dhe rikthejm, ringjallur në formën e tyre që këto e kanë dëshirë. Dëshira ime më e madhe, knaqësia në fakt më e madhe ime është që këta po tregojnë një gatishmëri të jashtëzakonshme që nuk do ta kisha pritur asnjëherë që gjeneratat e tilla të kësaj kohe në thonë janë të gatshme që me automatizëm të bëjnë valet dhe elementet e më të vështira koreografike, të cilat janë shumë të vështira për fëmijë. Dhe këto i pranojnë me plët dëshuri dhe me plët si që patë dhe në vinë.
fotografi. Përveç këtyre, shoqëria sa antar, përfshin këshu, ka dhe grup mosha tjera, po? Patjetër, shoqëria jo në ndodhë në shumë seksione, duke përfshirë numërin bi 120, që është pak shumë i tepërt në një shoqëri kulturë artistike. Po, për një qytet si Tetova me 90 fshatra nuk është edhe shumë? Asë, nuk është edhe shumë, po me gjitha ta një shoqëri që ka folje në saj, sinqerisht është numëri madhë, po me gjitha ta në ndonë dy grupë moshat që përshin në grupë dëvallëzimit, pas të vjenë orkestrina që është në nivel të lartë profesional, duke përshin në grupin e instrumenteve profesionale që ka të bëjë edhe me njerëz me fakultete, si që janë shumë studenta që kanë baruve që tani më fakultete dhe janë profesor të muzikës, pa të dyshim, dhe më pas vjenë kori i grave të UTA që është i pas zavecushëm në Republikën e Macedonisë, duke përshirë dhe dy shtetet tona, Shqipërinë dhe Kosovë, që më tani ata si shtetë janë gatshme të jepën përgjigje këtyne formave, por Tetova për dëshmonë, më pas të korit grave vjenë pa dyshim edhe sesionet tjera që janë në kuadrë të saj edhe përfshi edhe kryesien e lartë që përfshi edhe shumë njerës edhe... Eminent, qytetit, po. Pa dyshim, pa nashkollu dhe këngëtarët, sepse kemi shumë edhe këngëtarët që janë po, në nivel. Mirë, më tepër më intereson kjo kultivimi i këtyre trive në... Kultivimi është shumë i fortë, sepse Tetova do tjetë me të vërtet krenare që ka në zanës në të ri dhe du të kisha shfrytzuar rastin edhe të apeloj të këte familjet tona që të edukojnë fëmijët me kulturë, sepse kultura edukon edhe forma tjera dhe kjo është natësi për neve, pa dyshim, sepse të rrit edukojnë këtë formë në gjojnë më të bukur, po kanë kulturën, pa dyshim se kanë edhe fejnë, i kanë të gjithëpa. Ne si njërës duhet të edukojnë në frymën më të mirë të mushme kulturore, sepse ajo është burimi që gjithë të mund kulturon gjithë mendjen e njëriut, duke përfshi në gjitha formën. Nëse ka mundësi disa fjallë të ashtë për vetën tuaj, si koreograf, i njohur këtu, ndoshta nuk e dija, kemi ndo një koreograf tjetër në Tetov, nuk e kam ident ashtë. Realisht, koreografa me emën ka plot, por nga aspekti profesional dhe i punës janë shumë pak. Unë personalisht kam kryer shumë kurse koreografike edhe praktik tjerë zakonshme 26 vjeqare, që është një jetë e tonë, duke përfshi mbi 300 e kusur koncerte e tepër dhe shumë prezentime tjera që janë të tepër ka për mu dhe jemë falenderus në të kritim. Une si Remzi po shprejmë në disa fjallë sepse për të punu koreografit dhe këto punë është shumë e vështirë. Edhe për që thonë vetit koreograf me të vërtet është vështirë. Atë mërzitet kjo puna, atë lodhë? Jo, nuk më lodhë, sepse kur i shoh ta djenë djenë mosha dhe gocat që janë të pazavecushëm, që i dua shumë, fort i dua, dhe ju kam garantuar që me punë... Bashkëpunimi me shoqërin, je i knaqur do më thonë me... Pa dyshim, jam i knaqur shumë në krye me kryetarin tim, edhe të gjithë antarëve jetën pustinën, duke përfshirë edhe kryesin në përgjësi, dhe kolegëve të mi që bashkëpunojnë dhe punojnë në mu, pa dyshim, kjo gjenerat po le traket bukra dhe të mira që jam edhone për mu krenar që... Besoj se 70 vjetori do festohet me... Po, tash kjo fjalla surpriza për jam kohës, sepse me të vërtet do tjetë një jubilej jërë zakonshëm, do t'a kësha thonë sa për informim mund të zgjatë gjitha përvjetorët e ansamble shoqërive për të artistike zgjatit nga një ditë dhe një orë program, nësa kjo shoqëri është e gatshme të performoj në tre ditë, në tre programe profesionale për tre ditë radhasi, që është e tepër për një Diçka do një dalje më të shpejt para publikut, më intereson? Tani këto gjithmonë pa prit mas presin, une nuk do t'i bëj publike, sepse ka shumë edhe që gjithmonë një fjallë populore të më zbim diçka një hop pa e kësi gardin një fjallë populore. Tojnë dhe këto nuk ju them as njëherë festivale, sepse po ju tregoj se ku kanë me shku, edhe në qëfar prezentimi kanë me morë pjesë, këto sigurisht edhe nuk do t'i zëngjumi. Jo, rastisht nuk du mi bo publike. E kam fjallin këtu të ne ndo një shfaqë? Këtu ka prezentimi, do t'ket absolutisht, se duke përshqi i prejt e marsi të aneshëm që janë për në balët e shumë proceset tjera, o me gjitha ta nuk du mi bo publike, sepse është e ishme dhe e mirë, gjithë mund të jetë befas që kur t'i prezentumi, themi se sot dy avne shkojmë filan venin,
dhe kjo tjetë diçka interesante. Jo për dohë publika agenda tona, por ju garantoj publikesht edhe para medjumëve, sepse nëse punën në kështu, do tjenë të gatshëm të japin glovali gjithë, mënës edhe djersit. Mirë atëherë, faleminderit për këtë prononcim. Faleminderit që keni ardhur dhe që na mbështetni në vazhdimsi në hapat tona. Faleminderit.
fakat.